Rikthehemi këtu bashkë në studio, vazhdoni qëndroni me Era Vert, tani ka ardhur koha për intervistën tjetër në studio. Nga fillimi i misionit paralajmëruam një nga personazhet më interesante për publikun, i cili gjithmonë bëhet viral, i komenton shumë deklaratat për tema të ndryshme, edhe sot do të kemi njëjt bashkë me të. Me neve në studio është ish-kryetari i komunës së Mitrovicës, zot Agim Bakhtiri. Përshëndetje dhe mirëmbrëma. Përshëndetje, mirëmbrëma për gjithë juve, për shikues të mi. Faleminderit shumë që jeni në studio sonte. Faleminderit për juve që më keni ftuar në këtë emision. Ishte shumë disponim diçka. Kur erdhe në studio. Jo, friksova se mos u banova. Jo, shumë kohë që. Edhe u gëzova që më rrita në kohë. Si e të regon nga fillimisht, si po kalon, si janë këtë ndetë në zeta? Mirë, mirë, faleminderit, mirë po kaloj. A e të pak, pa pak obligime, dhe pëndive jetëm shumë të pëshu shumë. Se isha ka pas ngarku shumë. Mirë hidhë dhe të fillon në pushu, nuk e dinë që u lodhë shumë. Po, si për i kaloni këto ditët e verës? Mirë, e kom pas familën këtu, dhe kom kalu jashtë zakonisht mirë. Ka najt, sa i rrova pak ma gjatë, për asy se kom pas mundësi me najt në të, se bot 8 vite, apo 9 që nuk kom pas mundësi me najt, dhe kur kanë ardhë, e këse eri jem kënash me ta. Me mërgjimtartë, apo? Unë dhe ju e dini që këtë familjen e kom pas e kam jashtë. Pikresht. Edhe i kam 22 nipa dhe mbesa. Edhe im kënash me ta, së të të kajnë është ku me ta. Po edhe dhe shokë që i kam me që dhe shokë të mërgimit, që dhe të kanë ardhë pushime. Ka qenë një kohë që se kom përjetua e bukur shumë vite. Ju pas ka marë mali, po më duket. Sigurisht që po, sigurisht që po, sepse gjithë me obligime dhe ishte koha e limitume për me najtë me ta, kësoj rade kom pas fri. Po, një dit pa punë, që shë e kaljani? Qka është rutina i? Problemi që unë nuk mëjë me jetu pa punë. Gjithë mëne kini angazhim të tora. Gjithë mëne kini angazhim, s'me me ndajtë. Se imësu ashtu dhe është problem unë me jetë pasër. Të që një ditë me konë tërë ditën i lirë nuk më kanë duhe asë njerë. Okej, zakonisht keni shumë intervista politike, ata është edhe në fillim të emisionit që rallë ju shojmë intervistat e tila, po jeni shumë sportiva, jeni shumë spontane dhe jeni nga personajë që publiku e do shumë. Që që të regon pak si është raporti me familjen, atë largomi pak prej politikës, t'ju njohin pak më shumë, me na prezentu ndështë ta pak me familjen e ngushtë. Une, në mësë pare, kam një bëkshur të të mërkullushme, e cilë i kam bërë që këtë jetëm, sepse aja kam te i për angazhume me mua, edhe me fëmitët tyre, të komplet të tonëve, tajtë dhe me më një për dhe mbesa, që unë edhe asë njëherë s'ku mujtë me kam i pranishëm, që t'i ndimoj në disa punë të zletë të duhet me kryeja, dhe e që maj punë në saj, vlerë në saj, dhe kemi një familje të mrekullushme, me ndaj që këmë kryu një familje të mrekullushme, dhe se këmë pas shumë vështërsi, sepse në vitet të 90 e mu do të minëshuar vendin, vipin një familje që e këmë pas një babë shumë të pasur, edhe të ish një djali të pasurit dhe të qëkajsh jashtë dhe vendit, se azil politik ishte pak rand për se cilin për e neve dhe i kuptaj se cilin mërgjimtar që është atje, por ishte problemi që unë i kisha dhe 6.000 me vete edhe në një për 7, edhe ishte në një stat jëtë mirë, jëtë kanëshme, që të përbalën me ato procedurat, po edhe me vend banimet të cilët të ish një qender e azilit, dhe mu do të me bërë një jetë këtë që shtri. Parasyë se që ka që në devan kërsë një njeri dhe se disha zgjuhën asë kulturën dhe të fillojsh prej zerës e fështirë. Shumë e fështirë. Por, kom pas besim madhë në vejti. Edhe keni punuar, po besaj që? Kom punuar shumë. Gjithë kom punuar me ndërë, kom punuar me ndirës. I kom kryu një familje me ndirës dhe me mund. Gjithë tajtë mini kom shkolluar. Jënë drejtorët kompanive që i një Evropa. I kam edhe dy vajzat mërgullushme me gjithë dhënuar që i kam të të janë një pasyre për muë. I përshëndesin gjithë këta që po i përmenë. Faleminderit. Dhe kam bërë diska për ta shumë, por ata kanë bërë shumë a shumë për muë. Po e cilësoni kështu, a? Po se nuk kam ma krenari,
edhe ma gëzim për një prind kur të shef fëmijën që kanë përparuar, hecin përpara, të shkolluar, të angazhuar, i drejtojnë në kompani të ndryshme dhe hecin çdo herë në hapa. Sigurt, edhe pse kur isha 2013 në cilën në kandidu për kryetar rastësisht, se kisha asë në vërban, i rrë të shibë dhe, po, o, ju në kadrua. Pjesë, po, për këtë pjesë dhe flasim, më vonë, përmendet babajnë, po, më falj, po, vazhda, vazhda të lutem. Edhe i lash keq atje, në thonë vërdet, e isha drejtori kompanisë, e lash keq, por ju mundu me ndimu prej kajtë sa kumbujtë, po me gjithë atje, ata e kanë morë vetën dhe nuk e kanë lënë kompaninë në rratë poshtë, po e kanë ngritë. Në herë e kanë ngritë dhe kanë ngritë dhe kompani tjera. Okay. Me që përmendet babajnë dhe thatë që kini pasur babajnë e pasur, ka vazhduar kjo puna juaja që të vazhdoj trazhegimia e pasurisë, se edhe shikues mundin me pyta, a është i pasur sa babaj, zotri Bahdiri? Sigurisht që po. Sigurisht që po. Me krejt këto nipa edhe, e mbesa e... Se të gjithë janë biznes, janë biznes të vetin, që kanë edhe shumë punëtor të tjerë, dhe kena marë disa qëmime jashtë dhe kënë është me dha pej përfasuzve të shteteve ndryshme, pej kryetare të shteteve, se jena në import nga Azia, këna nëzonë disa arvendin e parë, dhe bëjmë plasimin në këtë tregun e Evropës, por në ndërkohë lidhëm edhe me Azi dhe me Amerikë, të që janë tri, tri kohë ndryshme, cilët nuk të lojnë asë njëherë qetë. Për arsye se ju e dini që Azi është 8 orë pra neve, me kohë lokali për foli. Prej orës 12 dhe në orën 7 të mëngjezit, duhesh me porosit mallin me kombinuar ndërshme. Me eksportu deri sa të vjen, është një procedurë. Pastaj pe orës 7 fillon në Evropë deri në orën 16 dhe pe orës 16 nisët me Amerikë deri në orën 12:24. Kështu që jesh. Po. E çdo herë nuk ki kohë për të qenë që e kryva një punë dhe torsh, po je angazhuar në 24. Po. Krediti kemi ka 2 milion, a? Te presim përgjigje, e shumë pritur. Ja, janë 2 milion tash. Janë 200 milion. Se po e diri për bëse kush ka thënë, a? Po, për kuptoj ato, por me vlerësim i pasurisë është të kundë pak ma ndryshe, për arsuj se gjithë kompani që ka pasurin duhet më vlerësue. Dhe më vlerësue për njëzve ekspertë, shabë më basë klientave që kje, më basë qarkullimit që kje, dhe është pak e vështirë të thush sakë sa ka vlerë. Por në mendoj që janë disa milion që janë të njërësës, të punës, të palëshme. Gjëtësysh ma shumë se 2 milion, a? Po, sigurisht që... Disa, kjo e gjenë... Kalodhe e qëna. Kalodhe e qëna, okej. Kur po mendoni me u bo presidenti Kosovës? Kështu rasisht? Asnjëherë. Pse asnjëherë? Nuk është një pas që e keni në mendja, jo? Nuk e kam asnjë pas në ndërmend. Do të pushoj nga politika. Do t'i kthehem në familjes. Do t'i kthehem... Se s'moj t'ashtë me thonë që nuk i kthehem atë biznisit, për arsye se është e pavërtet që mu i me thonë, po, do t'i kthehem biznisit më pashëm. Do të mundohëm të bëjmë ne bashkëpunim edhe me Kosovën, vetëm e kemi gjithë një partner që do të kemi përbashkët një biznes dhe po mendoj se do të hina edhe në Kosovë, edhe në Maqedoni, edhe në Shqipëri. Po, para se dalim tek politika dhe se si e kishit mendu rikthimin politik, përmendet bashkëshortën dhe thatë shumë fjalë të mira për të. Sa ka qenë kritikue sa ndaj punës uaj që e kini bërë? Për shkak të ndonjë intervistë në një deklaratë kur është bërë virale, cëllat kanë qenë disa prej fjallëve të saja, sinqerisht kështu? Me të thonë të vërtetën, shoqja e ka si traumë, sepse në këmë pas përplasje, jo dhe në shumë. Po, pikër e shumë i pjesë. Dhe jo që e lëshon telefon, televizionin, po dhe del jashtë shpije, kur kam në një intervist. Kur kënë në riparacitje, nuk ju shikonë? A, unë po të betore që asë një intervist të eme se ka po. Aja është ashtu është nuk... Sonte po besaj nga shikan? Nuk e di sonte. Po shpresojmë që po. Sonte, që se mështëcion e përshëndet shumë. Okej. Po nuk e besoj asë ta. Por
tëmë të vërtetën është shumë e përkushtume për familje. Dhe i kemi pas punë të definume. Po. Këtë jetën, edhe më tëmë, dhe ashtë për ju është pa besushme, por për mu është shumë e sinqartë dhe bërëror, që 43 vjetë ju martuar me ta, asni përqarja se këtë pasin jetën. Asnja? Heq, bashkë heq. Dhe ta di shodhën jam, qëfë se me shodhë që qënë mirë, sigurisht e krejënë në një familjët mi. Qatë minutë që të ndëgjanë fëmijë e vjurë, që po përblash me shoqë të tamë, me nonën e tyre. Qatë minutë mua nuk kive lirë të fëmijë tu. Kur ti e bëjsh... Se i mashe prindit, ha? Drejtë fëmijës. Kur e bëjsh ti punën që fëmija ose me nëgjitë vëkmenat në vesh, ose me shku në katën e dytë për mos me ndigjue thyrjet mes dy prindve, është të mëshme edhe për të mi, po edhe për ty, se je pa lirë. Po, e si e keni arritë, mos me u përplasë? Ne, kur kemi pasë... Qështë keni me nagju, të regoj? Se po të regoj. E për shamull, kur kemi pasë, në do një problemi me shqërtuë, imi hip në kërë, imi shkuar në lokal, kemi besedua, po në shpej e mi këthit të bësish. Oh. Asë njëherë nuk e din, një thmi i imi që kom pasë, ne një përplasje sa do të vogël me bashkërët e ti. Qërë që a ke këthi bësjeshin? Shoqës. Po. Shoqë a kone përkushtume, kër i më zbrit për kjerë që i marë për puna, e ka ditë se ku jam, edhe kush jam. Sëpse, biznisi i ka do problemet vetat, të cilat nuk më është me konë që doherë i qetë. Së më është me konë që doherë mirë. I lumë të. Po. Por aja ka kuptuar, si më ka po që më zbrit për kjerë, e ka ditë që ajo mirë është jo mirë. Dhe në qëfë se nuk jo mirë, aja së më kallon me himë rana. Nësa ajo nuk ka qenë mirë, për shambull? E, për që s'ka qenë e mirë, më ka ndohë shumë pak, ndohë, po me gjitha te, ne kemi shetit shumë e ta. Okej. Okay. Jashtë dhe kone shumë. Shumë herë kemi dhejës kjerën, me shku dikuna se kemi ditë dhe kemi dalë në autostradë. Ku për shpani? Se... Jeni njësër pa plan. Pash, pash, zëtë okay. Për shumë herë. Po, kemi kaluar mirë. Na vjen mirë. Vinë i kam gjithëmin të martu. Kanë gjithëmi. Edhe e kam një familje të shëndosh, që one më borëm edhe pasurija me më dhe imja. Janë ata. Sukur cindra miliarda mi pasë. Nuk kom vlen asë një që ose nuk e kam një familje të lumë të, një familje të përkushtum për punë, edhe një familje që se me ndonë kur që mu pasuru në kërës dikujna, apo me diska që e bëndë dom dikujna. Me familje unë johëm, a? Unë johëm paka shumë me familje, për mes këtyre fjallëve, por për politikë që e kini menduar të ardhen, a si e kini menduar të është ta rikëthimin, a ka ndo një moment ndoshta që e mendoni që kishë me qenë ideal për të rikëthyre në skenën politike, apo jo? Dhe gjo, në politikë ka marë me ndimu vendit. Së më ka lidhë asë gjë tjetër, edhe asë një qëllim tjetër nuk e kom pasë, për pasë i kom pasë me ndimu vendit tim ku kom lindë. Edhe unë e kom lindë dhe Mitrovicë, edhe kur ka marë në 2013, nuk kanë Mitrovica, jashtë zakonisht keqë. Nuk po duhe me hinë atë pjesën të ti thëmë dikuj dishka, po ka qenë jashtë zakonë e shkeq, nuk pe thëmë une, po e thujnë edhe ndërkëmtartë, po dhe gjithë qytetartë. Për arsysë se ti e shkretari komunës Mitrovicës, i e pak më ndryshës të tjërë. Sepse vetë qytetë e konë specifikë dhe endë është specifikë. Kurse atëre, në 2013 ka qenë jashtë zakonë e specifikë. Për arsysë se nuk ka është vetëm problemet të cilët i ka një kryetar komune, po e ke pasur dhe problemet të tjera, të barikadave, të gjimbave, tensioneve, njerëzit që i kanë larguar nga veriv dhe i kanë silë në jug. Po, plesë një përkohën kur kene qërë kryetar, po? Po, po. Edhe ishte një kauz i vërtet, strukturat paralele, rërë ambijurën e ibrit që dhe në ju, gjimbat, tenkat e këforit, dhe një pasiguri totale dhe ju dënit që nuk mod më zhvilluan një qytet në qëse nuk është në një veni sigurt. Dhe une, kër e kom 2014, e tjera shoktemi të biznisit, e tjera në një konferencë për me investuar në Kosovë,
dhe vendosa në sallën e kulturës, ishte afër urës së Ibrit, dhe kur e pa gjithë ato gjemba, gjithë atë të merë aty, në atë kohë, po dhe dhe kryetarë thala këtër me investu, a me liftuë, se në zështë shtu ka. Dhe mu ka duftë të bëjt gjithë shka që është e mundur, duke i falenderuar shumë me që të ndërkomtarë, si do mos ambasadën amerikane, gjermane, angleze, holandese, po të tjerët, të cilat me kanë ndihmua që të qetësoj situatën, të stabilizoj situatën, të bëj devizën e lirë të qytetarëve dhe të kthej në besueshmërinë e qytetit Mitrovicës me pasuritë që ka dhe këmë bërë shumë në të mirë të paspajt qytetit tim të jetë dhe qytetarëve. Jo kam vetë ndër një punës e një plan në gjysë? Se jam shumë kurios me ditë, e keni pritur humbjen, ose mos t'jeni në vend parë në zgjedhjet e fundit, ose cilat kanë qenë këto, shumë sinqerisht, a? Sinqerisht po tam, unë e kom besuar fuqishëm që do t'jem i pari, pra të arsujo si këmë dhonë asë një pjesë të angazhimit tim fushat, por asë në media, s'kam qenë asë njerë. Dhe kam menduar që është një gjëja kryme, një punë në kryme, sepse kom punuar shumë, jashtë zakonisht shumë, që si kom paracit para qytetarët, duke menduar se qytetarët e ka kuptuar. Por një shkon pak më ndryshe, atë jo bo një koalicion një përgjithë shumë kundër meje. Okej. A bënë koalicione me partit të tjera. Qëfar ndodhë, nga kanë këndë vështrimi juaj, pëse s'dollit i pari? Ka qenë kja? Ata u friksun jashtë shumë nga une. Bënë koalicionin është në historit, për s'pari herë që ndodhë që të bënë një koalicion në rundin e parë. Dhe u bënë në gjithë partit bashkë, po tajtë fillun edhe ketë media kundrën e je, pikrisht e kishën dhe piqender kryetarin Bahtiri, dhe që shtetin kam. Po. Po me gjithat e, unë i falenderoj qytetarët që ofër 11.000 vota me kanë dhonë, edhe si të tijlë, pa ja u këthiju në asë njëherë. Po me ndoni që gjithë të bënë kundër teje? Po, po gjithë, kanë qenë kundër teje, dhe koalicioni është i nënshkrum. Si e kini përjetu qëtë? Jo, unë e kom përjetu me lëtsin më të mëdhe. Për faktë të vëtuzve, apo? Jo, në dëgja. Për shambull, tjeshtë 8 vjetë kryetarë komune, me komune Mitrovicës, e kom pjallën që nuk ka pasë probleme, jem shkone për Bruxellën, për angazhimat të tërë që nuk ka nevoj një kryetarë me shkohë, por ka qenë e duhur për asyë se konë Mitrovica, edhe të kesh një puqi ndërkomtare për të shtyti për para dhe të homsh është pak problem. Por, kër e kom po që qytetarët nuk me vëtuan të mjaftushëm, atëre mu ka largue aja pjesë që une e kom po së gjëherë në bindjen time se mos të tratoj qytetarët e mi, të larguhëna dhe mos të kandidaj. E keni ndo një mesaj për votuësit që ju kanë votu tash? Po, une jo vetëm ata që më kanë votu, po ata që s'më kanë votu e, une i falendrej nga zemre. Sepse kanë me ndu e, ndashtë ata që s'më kanë votu që do të gjithë shka me mija. Dhe gjithë herë pritët me kanë më mija. Por më kanë votu e, dy herë nësh, së dhe të ko marrë, së marrë me anë histori që i marrë 17.000 vota për që të tërët Mitrovicës. Po ndasht tash në këndë këvëshrim se po eshe një punë në kryetarit ri? Unë nuk du me polë se jam i përkushtun se... Një mendim të shkort, qëmë të shkort? Qytetarët po thujnë që nuk ka së një projekt e rime tajnë që unë e kom pa, me thonë shumë vërdit. Po e thonë qytetarët? Qytetarët po thonë edhe unë personalisht. Nuk kom pa në një projekt që është bërë për të parë nga punoj. Është një budgjati mjaftushëm, unë po mendoj që kam e shkuar disa milion ajerë në deficit, për arsye se nuk e kom pa një projekt që ka kaluë
procedura për me fillua. Projektet të cilat i kom pas, që që është Lumi Iber dhe Lumi Sitnica, jënë ndërprej, edhe disa projekte tjera jënë ndërprej, nuk e dije pse, por e qytetarët janë zhgënyer të për shumë, si mas tyre që më thojnë, dhe më kërkojnë rikthimin e... Dhe më thënë, po mendoni që nuk kanë të një punë të realizuar, s'po bënë asgjë kryetari ri? Nuk e dije që tash pra disa ditëve e kanë nisë një që këmë e fë, prej Halil Kastratit, duke falendëruar shumë ata, të dhe ka bënë një punë shkëllqishme për qytetarët e Kosovës, po edhe për Mitrovicën, e kanë ba, e kanë pas një projekt që ja kanë pas dërguhe edhe kryetarit tanëshme që ka qenë ministër për më ndihmua me realizua, ka qenë 1.4 milion euro. Ta e të kishën bo një projekt të tjetër 4 milion euro, po një pak që di, po s'ka lidhje. Dhe ka fillu një punë marë duke falendëruar Halil Kastratin, një cili e ka premtuar se do të bënë ata, dhe une e falendëraj shumë. Dhe çdo pjesë të punës që bëhet në Mitrovicë, unë e përshëndes. Po mendoni që Halil Kastrati po bën më shumë punë se sa kryetari aktual? Në çështjen apo në të investimeve? Është drejtë tanit, po fole. Asnjë projekt nuk ka filluar. Asnjë. Rregull. Po. Vetëm projekt që ka filluar është çaj që unë falenderoj dhe përgjigjoj për punën që ndërpo. Edhe pse mendoj që nuk u kanë vënë duhur, aty ku kanë filluar, se kanë pasur një shumë më të mirë se ne kemi planifikuar. Po. Të ndalim i pak të kumbullat edhe këpurdat. Disa prej deklaratave shumë virale po freskoheni, që po freskohemi edhe unë. Si përmendin kumbullat edhe këpurdat. Kumbullat edhe këpurdat. Hajde. Disa njerëz bojnë hajgarëm atë. Por për mja vërtetu juve, saja është e mëndshme, edhe është praktike të punuë, është një fabrikë e cila është në Islag, e cila e bën tharjen e bimëve të natyrës cilat janë shëruse. Nëne e kom shëtit shumë vendet ndryshme të botës, dhe nazi përdorët aja teknologi, për shemë, vend pileti, i qesin bërthoma të kumbullës. Kumbullës, po dhe të tjerave, fryteve të latë janë me bërthom. Farat e kumbullës këtë rast, apo? Jo, jo. Bërthoma, jo. Bërthoma. Okej. Kumbullat e kanë i bërthom, po dhe të tjerët kanë ka i bërthom, për shumë. Okej. E cila kanë kapacitet të shumë të madhë të ngritjes së temperaturës. Dhe teknologjia është e njëjtë sikur me pelet që është. Dhe unë rekomendua për të mbrojtur ambientin, sepse ato që janë me dru, duhet më prej malet të ndryshme për në ardhër të nxemja me dru. Dhe unë më ndajsha, duke ditur se në përvendet për rreth kena mjaftushëm lëndë partë të tjilë, me ndojshë që me ba në zemjet mënsisht duke kërsyar edhe rrimen, duke kërsyar dhe ambientin. Une e dua ambientin shumë. Edhe 3 jere këmë zonë, 2-3 jere këmë zonë vendin e parë në Kosovë për qytet pastër. Se du pasër ti. Okay. Mendoni që këto deklarata janë keq kuptuar? Kjo ide është keq kuptuar nga njerëzit? Sigurisht është keq kuptuar për njerëzit që s'kan lidhje me kokën e vetë në atë drejtim. I ke lexuar komentet të ndryshme sa i përket këtij plani, po them. Po them se, apo them se kjo është më së vërtetë dhe mundem me hinë në të rrethë dhe me nxjerr shumë. Domethënë keni dëshmi nga vetë ndryshme të botës që kanë lexuar këtë gjë. Po, kjo dëshmi në Kosovë që është duke i prodhuar, duke e realizuar këtë projekt. Sa mendoni që kish marrë kohë, afat për realizimin e këtij projekti? Absolut, vetëm lëndën e parë me marrë, sepse shumë nxemjet që ndruar dhe sëllat janë me pelet. Vend peletet i gjunë ato dhe këtë është regullë, asë një teknologi tjetër nuk të bëjnë. Po. Ashtë e njëjtë. Që që adën është
shumë e kapshme dhe mundshme. Po, dhe kishë pa Mitrovicën me këtë projekt. Jo vetëm Mitrovicën, por këtë Kosovën. Kesh nisë nga Mitrovica, po. Po, mirë, po. Këtë Mitrovicës din diçka, gjithi ka ndo që... Që qytetet tjera nuk i mendojnë shumë. Kjo ka qenë. Kurse për Këpurdhën... Hajde. Këpurdhën, ne kena pasion. Okej. Po edhe kemi biznisin numër ne të kompanive të mirë. Të tashtë e përbajtësojnë dhe e menagjojnë djemë të mi, po edhe partnerët që i kam në përbotë. Ne, si kompani, kemi dikon 52 lek përbërsh. Së dhe qytetarë të Kosovës nuk e njofi. Nuk e njofi nëse s'kam pas mundësimi për. Po e kena edhe një lisencë, cilën në tregun Europian kemi të drejtë vetëm ne. Sepse ne jemi kanë të partë disa produkte që kemi putë në tregun Europian të partë, dhe se të tjele kemi marë për disa produkte. Kurse për disa ka qenë edhe ma parë dhe është ende. Por Këpurdha, po du mi të rëgua se në të armen do të zavendëson ushqimin jashtë zakonisht shumë, e së do mos më ishë. Këtu i kena botë dy kompani të dy lojve të Këpurdhave. Njënë është Shitaki, edhe njënë është Erinjë, e që dhe janë të parat në Evropë. Unë këmë ndohë me i bo 5 fabrika, 5 lojve të Këpurdhave, edhe me ndojësha me quët dhere në 10 tonë ditje, edhe ato paketohen, dhe më honë që do të tëtë 50 tonë, ato paketohen me 250 gram, dhe i bishën si 200.000 qytetarë evropianë hajnë ma dhe në Kosovë. Okej. Okay. Vëdënë. Dhe kjo ka qenë dëshira e jemë, edhe është ende dëshira e jemë, egzistën, edhe të shofëm se që po shkojnë punë. Në më tonë po e konsideroni si në zavendësim i mirë i mishit. Po, në të ardhën, kjo ka mendohë, jo për meje, po për ekspertëve në ndryshme. Mm-hmm. Si e shenë i Kosovën? Pastaj, më thënë shumë Shakiren. Po, duke mi asme e gushtë në lëshë. Hajde. Qa që shumë ka qenë kjo lajmë? E së në dëgjata. Që bëri buj, nëse ta shodop i burit, po në atë ko ka qenë me të dhe ka qenë plani që Shakira atjetë. Po. Ke pas kontakt me Shakiren? Në dëgjam. Hajde. Ne ishëm në Bruxelles për lirimin e urës. Rivatilizimin e urës. Pastaj për ndarjen e kufive administrative që këm pas shumë probleme se sërbet dëshirëshën që të dojnë me lumë të ibrit, dhe t'i marrë ato fshatrat që dhe t'jem në shqiptarë dhe t'i vendosin ndërtesat larta dhe t'i bin njerës nga ishë Jugoslavia për t'i vendosur atë me mbilur atë që kur që i kam mbil, Sërbia gjdo herë në Kosovë njerëzit që s'kan pas kur të bëj me Kosovën, po i kam mbilur atë. Dhe unë qëndroha besnik ndaj qytetarve, edhe ndaj vorrit të babit tim, që me gjithdo kusht, edhe dërheqimi e dhonë edhe gjithë shka, po e asë gjithdo kur. Dhe këmë liftu bërëresht. Pastaj u konë luftë e madhe mes meje dhe disa njerëzve në Prishtinë, po dhe në Bruxelles, për lirimin e urës, rivitalizimin e saj. Dhe dëshirojshën atë pjesën që u konë gjamia në pjesën e Veriut, të bëjnë një pjesë të lodrave dhe të marrën dy parcelat të Partisë Islame dhe të humbin themelin e xhamisë. Dhe atë s'kum leju fare. Duke falendëruar Halit Beranën, i cili më ka dhënë dikon një 50 fotografi të mëshme që llogaritën asaj xhamie dhe i kam dorëzuar në Bruxelles. Dhe i kam hjek ka pjesë oso do mbetë vendi për të maruar gjemi. U bërë revitalizimi i urës edhe me plët problemet që më dollën, që i marun edhe atë murin, atërë 3 metra, mbrana natë, e këtë këto probleme, cilat i kom përjetuar në shpirtin temë dhe në punën timët të palashme që këmë qenë, erë qashtja që ata fillun e bënë në një park të paqës, gjysën e urës anena, dhe rrugat që është suha dollë lagje boshnjakve e të quajtën me kuvend e bënë në shetitore,
me qëllëm të vetmin. Po, dhe më thamë, me një kronologji po vim deri te Shakira. Po. Okej, okay, hajde. Me qëllëm të vetmin, që rreth i ku është në veri, të vendoset busti i Car Lazarit. Kurse në mesin e urës, ku ata që ishën Park i Paqës, i ndërtun dhe katror dhe betonit, që në të ardhmen i vendosën dhe shtyllat e metalit dhe mingjit kryqat në të. Qikur që i ka vendosën e për disa vendet e veriut. Dhe unë isha i të merë shumë i që gjithë shka bëshë, po aja nuk ndodhke. Dhe nuk e di që kësha bo, dhe ato se kësha lio. Se disha që kur të maruhët kryqat ofër gjamisë, dhe dërzohet gjamia, unë disha që popullata nuk më ndëgjën më. Edhe bjenë një konflikt direkt ndër etnik. Dhe une duke i falenderuar me qëtë mi, e së dhe mos këforit, që më kanë ndihmuar jashtë zakonisht, e këna nëllat proces, e kemi hekë të shtylla, e kemi pastru këtët pjesët e, që dhe mos ambasadës amerikane, dhe u konë një propozim i komandantit këforit. Okej. Okay. Së konë propozim jam e së konë posë ndër. Pare herë për i thonë. Ajde. U konë komandantit këforit që në konë posë shumë mikë dhe shumë herë kemi drekuar bashkë, po dhe gjithë problemi kemi diskutuar bashkë, edhe kërë konë qashtja e isa boletit, këthimi, rivarimi isa boletit, të jo diri qarë problemi konë posë, jo vetë me sërbet edhe ndërkëmtarët, po me dë, me kryeministrin e Shqipërisë dhe kryetarin e shtetit, Hashim Thaçi. Po. Cili ka qenë reagimi yt kur është propozuar Shakira? Dhe po tash. Hajde, se s'kemi edhe shumë kohë. Ata thanë, po duhet thatë të japin një propozim. Cili është, po mendoj mirë se orën për të gjithë qytetarët. Edhe për sërbet, edhe për shqiptarët, të bojmë një yllë e botës, edhe janë nëse një rangësën në 10 veta, që mi lezumë. Edhe na do të marëm përsi për kontaktin edhe pagesën saj. Që letë lirohet ura e jibrit në mënyrë madhështore me një yllë të botës që do të këndon atë natë dhe të i bashkon gjithë qytetarë. Okay. Dhe unë i thashtë në regullë jenë, nuk e ka pasi problem, s'ka lidit, kush vjen për tyre. Dhe ata e përcaktun Shakira. Shakira. Dhe ata e ka njësë në negociatat në Shakira, e vetë për që kom, se unë jam sinqert, dhe unë e kom të regu që kjo është në ardhje, sepse kështu me ndohet që të liruat urë. E keni njohë Shakira, na? Që Shakira për ndryshë është nda me pikenë, zdi se e dini. Po, thash, kalzoma mërë. Regullë, thash, ta do se do, kjo ka qenë, lani jo imi, po, e komandantit këforit, cilët ata i gjdo herë është... Dhe si përfundim nuk ndodhi, a nuk herë Shakira një trovic? Po nuk ndodhi se nuk hapura për arsye se në momentin kur erën në përfundim për mu hapura, filloj një plan tjetër për ndarjen e Kosovës. Dhe qaj plan që ka qenë për ndarjen e Kosovës e ka nalë ura në dhe sot është ura ende pa u lirua, edhe pse është i revitalizu me komplet, edhe pse është e gatshëm çdoherë dhe nuk cenon asnjë paknësi as të sërbet as të shqiptarët për më liruaja, për arsye se qytetarët lëvizin të lirë edhe në pjesën e veriut edhe në jug, edhe pjesë e veriut në jug blejnë gjitha gjërat, dhe jetë për një shtyrje vogël për të liruat urë. Po të mund dalë pak shumë shkurt, sepse jemi drejt fundit të intervjisë dhe s'kemi shumë ko. Disa komente shkurta ndoshta për disa emrave që janë politikë momentalisht, qoftë për legislaturën, qoftë për kryeministin, presidentin. Keni ndo një mendim për ta, për shumë, ok, pjanisë me zonin Osmani. Shumë shkurt, lutem. Zonin Osmani e njofë bukur gjatë, e vjen nga Mitrovica, fshat i lindje sojnë edhe jemi vesh lumi i danë, okay. Shtu që e njofë familjarisht, dhe në mendoj se është një kryetare që nuk e ka pas asë njerë Kosova. Për tamë, sinqeresht, është e pregaditur, është një vajzë që është, mendoj, bukër për nëshë,
dhe unë mendoj se gabimet mund ndodhin çdo herë, por asaj është shumë detajiste, edhe mendoj se është dhe bërë një punë shkëllqishme. Albin Kurti? Unë kam ndonë nga Korea në qatë momentit kërë kom mu ka prezentua projekti për ndarjen e Kosovës. Me Albinin kom punu për ju 2014-ës, se me kam ndimuar gjatë proceset që isha në Bruxelles për caktimin e kufive administrativë dhe lirimin urës. Pësaj për këtë veriut, unë mendoj që është ndër njëri majduhuri që ka posë ndër njëherë Kosovë. Ramush Haradinaj? Ramushin e kom qëmuar shumë. Kam qenë prezent në disa seancave gjysore që ka pasë në Hagë, se unë jetoj në Hagë, kom jetu në Hagë, këtë familja më jetoj në Hagë, edhe kom marë pjesë në seancën kër jënë kënë të hapëra, kom marë pjesë, edhe kër u lirua, kom marë pjesë seancën e cila ka qenë në Hagë, por edhe kom marë pjesë edhe në seancën kër ka qenë në Francë. Sepse kom lërsuar punën që ka bëhë gjatë luftës. E keni vlerësuar njëjtë edhe dëshirën e tij për këndim? Por pastaj... Kur këndoj? Është diçka tjetër. Nuk është ai Ramushi. Nuk është ai, a? Që ai ka qenë luftë dhe që ka qenë paqë. Okej, okay, juva, ju shkonzoni? Keni dëshirë kështu me këndim ose këndoni ndë njerë? Unë ka herë këndoj. Edhe... Thjesht për dëshirës që unë vjenë për moment. Po. A ishë të rëguar qa që gozim që Sara Mushi me në këndu sonë të diçka para kamerave, apo jo? A në apën qefin? Jo. Jo, sa e rallën jo. Nuk është përgatit, në siguri. Ka për shkojnë në i zonë, nuk është kongë e pështirë? Nuk e di, jule. Vetë në Sara Mushi në është pështirë e lirë. Shakirës në nërkur nuk pështi me këndu. Pse jo, pse banë Shakirës. Unë i përcjeli gjitha këndët dhe gjitha zhondrave, po aja Fëflori për mua është numër nëse, më kam vetë prej kohës të hershme, dhe pas taj më mërgim gjithi me malë të adhivë dhe gjithë herë më ka lije dhe e pjesë. Në fund të intervistës e kemi një telefonat, por para telefonatës përdojmë edhe një koment për Begjet Pacollin. Para se të ndalemi të sfida e telefonatës. Une nuk më më thonë asë i fjallë për Begjetin, për arsye se jëmë da nga i politikisht dhe kur dona për dikujna nuk fjallë asë i fjallë. E një ma i pasur jo a Begjeti? Begjeti, është ma i pasur, është i pasur. Okay. Asë një komend se kënë, ja? Nuk kam qëka thamë për ta, për arsye se me hi thelsi dalin disa probleme, kështu që nuk po kam dëshirë, edhe jam që sa vite, që se kom fulla si fjallë për të. Unë i vetëm i rojët një shëndet, të pëllut, suksesën punën që është duke barë, e mësë shumë të i rojët që të kenë shëndet fëmijët e tyre që i duash. Okay. Ka pasë ndonjë takim? Ka pasë këto kove të fundit ndonjë takim, ndonjë telefonat, ndonjë shkëmbim, ose rastësisht diku me u pa? Jo, nuk ka pasë. Okej, okay, tani do të ndalemi tek telefonata, pjesë kjo emisione që në fund zakonisht i sfidojmë mysafirët me telefonu dikën nga studio. E pashë që se patë telefonin edhe po. Insistova shumë që me pas pranë vetë, është që e kemi telefonin këtu, po kemi dëshirë me telefonu dikën live sa jemi në studio. E kiti një idea? Shakirën. Zbesoj që e qelë Shakira. Masi folët aq shumë për bashkëshorët dhe treguar që nuk i përcjell. Në tjerë dikon politikë, sa të ju e dënit që është një angazhim totali gjithë strukturë. Të kolevin nga politika? Politika, për arsye se jemi ardhur emisor një orë amerikan dhe evropian dhe jemi në stat tepër të rëndë, kam vërtetën. Edhe unë përshpresoj se kjo do të kalon në që është mas mirëti, që me ne shtatorë do të kemi ato dy vendimet cilat e vetëm ka marrë vendem qeveria Kosovës dhe e do të zbatuat pik për pik, pa mbarësisht cilave, që të thëmë është ose kështo,
Okay. Po aja do të kryet dhe unë mendoj se qytetarët mos kanë frikë fare hiç dhe i ftoj qytetarët sërb që të keni mirë kuptimin. Kjo qeveri dhe qytetarët e Kosovës nuk janë kundër sërbe, sepse nuk e dijen ndo një herë që ka ndo një shtet në botë që kanë të drejtët pakitët më shumë si Kosovë. Okay. Ashtu, qëllimi juën ashtë që të jem të barabart me gjithë fëqinjët tonë dhe të jem ata të cilët të teritorin tonë të largojmë njerëzit të cilët me dëvartet nuk javlen, të jenë në për pjesë cilët nuk ka nevoj të bëjnë kriminalitete, njerëz të grupeve të caktume, njerëz cilët vinë nga Serbia, njerëz cilët të jenë në interesin e ty në personal grupuar kriminalistik dhe ata dëshrojnë që mos të kënë vend në veri, se jënë tuk e shantazhuar qytetarët sërbë që unë i di shumë. Po, mirë që e thatë këtë mesaj dhe këtë komend sa për këtë gjendës aktuale, se ju patëm plan dhe mi ju pyjtë në fund, për realizojmë sfiden me telefonat, apo nash përqëndrove nga telefonata? Shështë do nështë... Më ndu pak, po... Po kemi dëshirë bashkëshorten. Po nuk e dhije se qofë se e dëndë që jam një intervjist, po të garantoj që nuk e qa. Hajde të shojmë. Të shoj, nëse lajmërot, mësë i të regoni me njerë që jemi live. Qovë se dëm, për ju garantaj që nuk lejmë. Nuk e qelë nëse është të nga pa. Absolut. Hajde, shpresoj me atër që sot të nga pa. Po shpresoj. Hajde. Që nuk është të nga pa, po unë jam shumë i sigur. E qesim në loudspeaker, të lutim e dhapër mikrofonit. Po, po, vetëm që nuk është asti problem. E ka të mëndër. Telefonin e ndalën. E ka ditë, e ka ditë. Ashtë të nashiku, okej. E për shëndezin. Vecë mëna me tjerë vajzën. Vajzën, hajde, okej. Hajde, vajzën. Se besoj që nuk e qënë. Aja duhet me pa. Ka ndë një person që sa rrëtë rrisni ja u hapë telefonin me njerë? Kush është? Me njëherë, në sekundë. Po, familja sigurisht. Presisht, da. Këtë vajzë që përftaj une, është vajzën që une kam respekt dhe qatë, sa? Okej. Se ka një histori të jashtë zakonshme që ka bo për mua. Dhe është shumë e përkushtume për mua. Punon shumë për mua, gjithë gardarohë bënaj e përzjellë, dhe ja gjithë që ka mirët me mua. Hajde provojme o përna. Hajde provojme. Nuk me qonë të këqyrën. Hajde. Se mus është i ka qitë fëmi me fjeta dishka. Po, sigurisht nuk ka katuna për cilë. Okej, me siguri është të zë. Okej, ne vi falendrojmë shumë që ishë të studio dhe që ndatë pak momente marë të unë dhe pa bashkan gjithë. Edhe për juve, jura i sukses. Faleminderit shumë. Dhe që se me lejoni, gjithë qytetarëve që letion të këna më të gjuar, i falendrojnë nga shpirë për nga zemë dhe jura i sukses, që të kemë mas pari shëndet të mirë dhe familjet të begatshme me jetën e përdeshme të kësaj Kosovë që ne quim Kosovë të lirë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit. Tani me Imelden, po ndalemi tek kokteili, merë Imeld koktelin. Të shijojmë 7 këqyrim se çfarë kokteili e kemi në material tash.